konstatojmë që ky vit do të jetë viti më sfidues me të cilën kryeministri Kurti do duhet të ballafaqohet me ankthin e tij më të madh, se është zbatimin e partik të thirrura nga kryeministri. A garanton se nuk do të ketë rotacion? Pra, kryeministri ndjehet, le themi, i sigurt në pozitat e veta, përderisa, ë? Kjo është hipotetike tani. Si gjithmonë, ke parasysh fjalën e fundit sa i përket faktit se kush do të marrë timonin për qeverisur me Kosovën për 4 vite të ashme apo 3 vite të ashme, i takon vetëm votuesit dhe vota e çdo qytetari i Kosovës është një votë shenjë dhe vetëm ata do ta kenë mundësi. Po thirrura nga kryeministri si e gjikoni? Ka siguri ai se do të fitojë sërish? Po sigurisht, kryeministri pati siguri nuk ka zgjidhje tjetër. Po them sepse vetëm mënyrë për të bler kohë, për mos zbatimin e marrëveshjes për asociacionin do ta ketë nëpërmjet zgjedhjeve. Dhe ai padyshim që do ta bëjë një gjë të tillë dhe vetëm është duke kalkuluar momentin më të përshtatshëm për të bërë një gjë të tillë. Sigurisht që ai nuk mund të shpallë zgjedhjet, mirëpo sigurisht që me një votë mosbesimin e parlamentin e Kosovës do të mund ta rrezojë vetveten dhe pastaj kjo do të nxit presidentin që të marrë hapa të tjerë kushtetues për shpallur datën e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Mirëpo po them këtë, kjo do të vijë nga kryeministri, edhe pse e kam thënë vitin e kaluar që kryeministrin nuk do të mund ta shpëtoj nga fakti i zbatimit të marrëveshjes për asociacionin as vetë rrëzimi i tij, sepse unë nuk mendoj që edhe faktori ndërkombëtar, i cili në Kosovë pashmangshëm luan një rol vendimtar në çështjet e tilla politike, do t'ja lejoj atij që me kaq lehtësi të provokojë zgjedhjet e jashtëzakonshme në Kosovë për pa e përmbushur obligimin e tij kundrejt zbatimit të marrëveshjes të cilin tashmë ai ka pranuar. Prandaj mendoj që akoma ka të panjora deri tek data e shpalljes e zgjedhjeve jashtëzakonshme. Po, zoti Çollaku, duke nisur nga ato që janë nënshkruar deri më tani, duke nisur nga fitoret, le themi, të vogla në 2023-shën, si e parashikon procesin e dialogut në 2024-ën me Serbinë që ndodhet në pozita të tilla, siç gjithë e dimë, me kontestime të zgjedhjeve, me protesta të studentëve, opozitës, por gjithashtu edhe me, le themi, ashpërsim të toneve nga ana e ndërkombëtarëve, diçka e tillë nuk ishte parë më parë. Është e vërtet që Serbia ka vite me radhë që si thua është në thumbin e kritikës ndërkombëtare sa i përket zgjerimit të autoritetit autokratik të presidentit Vučić atje dhe mos lejimit të zhvillimit të një demokracie të mirëfillt ashtu siç konsiderohet me standardet ndërkombëtare dhe sidomos ato evropiane. Mirpo në vazhdimsi është treguar tolerancë jo vetëm ndaj Serbisë, mirpo edhe ndaj presidentit Vučić, me arsyetimin e vetëm sepse është cilësuar gjithmonë si lejtari kyç në aspektin e dialogut dhe në aspektin e arritjes si marrëveshje eventuale për fundimtarën dhe me Kosovë dhe Serbisë. Mirë po tani me atë çfarë kemi parë pas zgjedhjeve të fundit të jashtëzakonshme parlamentare në Serbi, duket që kjo masa e kritikës dhe mos durimit të faktorit ndërkombëtar kundër Serbisë ka shënuar një rritje shumë më të ndjeshme se sa kemi parë në të kaluarën dhe nuk është e qartë se çfarë do të prodhojnë në të ardhmen. Mirë po, një gjë është e qartë, siç po shihet nga gjitha zhvillimet e fundit atje, vështirë se do të ketë një stabilitet ose një zonë komforti për presidentin Vučić për të qeverisur natyrshëm siç ka bërë në të kaluarën në Serbi. Në këtë pozitë si do të jetë me Kosovën? Në raport me Kosovën, unë nuk shoh që do të ketë dialog gjatë këtij viti, sepse marrëveshjet janë arritur dhe tani ju takon palët për zbatuar ato. Dhe për zbatuar marrëveshjen, nuk besoj që do të ketë nevojë për takim të nivelit më të lartë politik, domethënë ndërmjet presidentit Serbisë dhe kryeministit Kurti. Por megjithatë, duke parë si thua rezistencën e kryeministit Kurti për mos zbatimin e marrëveshjes së asociacionit e cila është kyçe për interesin e Serbisë dhe të serbëve në Kosovë, atë me siguri që ndërmjetësuesi Lajçak do të jetë i detyruar që të bëjë presion tek të dy liderët për të pasur hapa konkret në zbatim e kësaj marrëveshje, ndoshta për një gjë të tillë, përsëri do të ketë takime të nivelit të lartë në Bruksel. Mirë, po them, kryeministri Kurti do të bëjë atë që e ka në dorë për ta bërë, domethënë do të taktizojë duke nxitur zgjedhjet e parakoshme në Kosovë në mënyrë që të blejë kohë dhe eventualisht nëse do deli pari
base mund të marrë edhe një partner tjetër në koalicionin e tij qeverisës në të ardhmen dhe në këtë mënyrë do të mundohet që një pjesë të përgjithësisë së vet të ndajmë ndonjëherë nga partitë aktuale Po, opozitare. tutem shkurtimisht, cili mund të jetë ky aleat? Çështje hipotetike. Po, cili mund të jetë ky aleat, zotë Çollaku?